Ky emision është prodhim i kanalit ton. Përshëndetje të nderuar, po ju tregoj historinë time se si unë shkova në Perëndim dhe gjeta një lidhje vetëm që të mi japi letrat. Është histori të cilin e kanë përjetuar shumë nga ne, populli jonë e kanë fjalën. Kështu nga gjenda jonë ekonomike që kishim vendosme të shpërngulemi, diku ku është një jetë më mirë se këtu ku po jetojmë. Vendosa të shisja të gjitha çfarë kishim. Shita automjetin, motorin, disa nga rrobat e mia dhe disa të ardhura mi dhanë prindit. Koha që më desh për të rregulluar disa letra mbledhja të ardhurave që më në fund të shkoja në Perëndim dhe të rregulloja jetën time. Dhe më në fund arrita në banesën e një komshiu tim që gjendej në Francë. Dhe aty gjeta qëndrimit të shokut im arritën të planit që unë të martohesha me një të huaj për letra që ti kam letrat me rregull. Dhe brenda asaj kohe unë punoja shumë që të mbledhi të ardhora dhe të kem për vajzen e panjohur që do të kem një martesë pa qenë e vërtet, vetëm për letra. Një dit i tha shoko që kam qëndru mjaft të ti, tash një muaj, dhe duhet të gjej banesën time. Ndal me tha shoku se kam gjetur një kandidatë që edhe mund ta bëj demek rolin e pashortës, por kërkon edhe një njeri që t'ja lëshoj një dhomë me qera. Për ty do jetë një shans ideal, sepse ajo vajza kërkon ta ketë një dhomë të japur me qera se i duheshin parat dhe kur ti të jesh atje me te edhe nëse ju vjen komisioni i migracionit, çdo të dëshoj që sjeni burrë dhe grua. Këto i bën sepse babai i saj ka hyrë në borxhe dhe që ti ndihmoj babait, ajo po lëshon një dhomë me qera dhe do pranoj të luaj rolin e pashortës. Më beso se është vajzë shumë e mirë, e s'do kesh ndonjë mosmarrveshje. Është e kulturuar. Mos u mërzit, më tha shoku, se ne së shpejti do gjejmë një vajzë nga vendi ynë e pastaj do të martojmë seriozisht. Deri atëherë puno e fito që të kesh. U pajtova se ishte ide mirë për mua, se do kisha edhe banesën dhe një kosisht do kem mos marveshje me ato të komisionit të emigracionit. Dhe kështu caktuam ditën kur do takoshim për detale dhe të bëjmë pagesën për banesë dhe shumën e caktuar që kishte pranua vajza që t'ja jepja që të luante rolin e bashortes. Ja arriti edhe ajo ditë dhe ne e lem të takoheshim në shtëpinë e saj, sa ty kish dëshirë ajo vajza që mua të më shohin edhe prindit e vajzës. Me than të drejten, unë u befesova shumë se mendoja që dojet një vajzë e shëndosh e një moshe të shtyrë, si dhe e pa stil. Por me doli krejt e kundërta. Ishte një vajzë shumë, shumë e bukur, e moshës 24 vjeçare, me flokë të gjatë. Ishte një trup prej modeleja dhe të jepte përshtypjen që është njëri shumë i mirë. Na kish dal të takoheshim të hymja e shtëpisë dhe me busqeshje të ëmbël na përshëndeti dhe na tregoi rrugën drejt e dhoma ku do rria. Ndërkohë që po shiqoja dhomën e që ishte shumë e mirë dhe përshtatshme për mua dhe e akomodume ashtu siç më duhej mua, erdhen edhe prindit e saj të na përshëndesin.
më jepni një përshtypje që ishin njerëz të mirë, që on se besoja, por ashtu dukeshin. Biseduam gjere gjatë dhe ram me të gjitha rregullat dakord. Një ndër rregullat ishte që on të rria vetëm në dhomen time dhe s'duhet të dilja pa shkak në vendet të tjera të shtëpisë. U rregullua gjithçka dhe on nisa banesën në dhomen time. Nga ndonjëherë dilim me këtë vajzën kur na duheshin të shkonim të rregullonim për punë apo për ndonjë punë tjetër. Kështu që koha kalonte dhe unë punoja, por nisi kjo vajza të më pëlqej me sjelljet e saj, më përshëndeste dhe më respektonte çdo ditë. Nisa ta fitoj shumë mirë dhe ruaja shumë të ardhura, sa që pagova të gjitha borxhet që kisha në vendindje dhe më kishin betur edhe për vete. Një dit i thira atë vajzën të vinë në dhomën time për një leng frutash, se doja të ndihmoja. Kur erdhi i thashë, unë kam disa të ardhura dhe do ja jap babaj tënë që të dalin nga kjo situatë, se kishte të paguante edhe tatimet e shtëpisë dhe ishte në atë situatë që doja të merrnin shtëpinë, se nuk kishte që të paguante. Ja dha shumën e duhur dhe ajo u gëzua shumë dhe ja kish dhe në babajt, e aj i kishte paguar dhe erdhe në mbrëmje që të me falenderojnë. Kështu kalon të koha dhe unë indihmoja her pas here se kisha të ardhra të duhara. Fitoja mjaft, punoja po ashtu mjaft. Një dit me tregoj kjo vajza që kishte ditëlindje dhe më kishte ftu. Sigurisht unë pranova dhe u përgatita për atë dit, duke i bler një tortë të madhe dhe një dhurat të bukur që ishte një bëzelyk dore i artë. Erdi dhe mbrëmja që do festonte ditëlindje dhe unë shkova dhe i dhash tortën si dhe dhuratën. Kur e pa, mbeti pa fjalë dhe i shkuan lotë se nuk kishte fitu asnjëherë një dhuratë të tillë e të çmuar. Nata festive filloi dhe ne të gjithë ishim të gëzuar, edhe unë që arrita të ndihmoja sado pak, si dhe ato që nuk kishin ma sikletin e tatimit të shtëpisë. Unë kisha marrë edhe verë me vete atë mbrëmje, por kishin edhe ato të tyren dhe kështu e konsumume gati të tëren. Dhe kjo na dha efekt se ishim më të gëzuar dhe bënim humor me zveti, po ashtu valzonim sidomos unë me këtë vajzen. Koha kalonte dhe ora arriti deri pas mesnate. Prindit e tyre me në fund u larguan për të fjetur dhe që mos të dukem unë disi i them që po largohem edhe unë të shkoj në dhomen time. Jo, mos ik edhe pak, me thot kjo vajza dhe me ndaloj për dore, mos të iki. Tani kishim betë vetëm dhe ajo mu afrua fare pranë dhe me falenderoj shumë për dhuratën, si dhe për ndihmen. Dhe se shkish e bërë familjen e saj, ma dha një në faqe e që unë u gëzova shumë dhe desha që t'ja kthej po ashtu në faqe. Derisa unis ka faqe saj, ajo ktheu kokën me dashje ka unë dhe bu na u takuan. Bet me ashtu për një moment dhe u shiqum në sy. Ndoshta është i thash ma mirë që mos të eci ma tutje se zdi çfarë do bëhet. Dhe u qova dhe shkova në dhomen time. Isha pak i mërzitor sepse i ka se zdo ke më të njëjten shans si ajo që kisha dhe u regulova dhe rashte flija. Mirë po, nuk vonoj as 5 minuta dhe ndjeva derën time që u qelë
dhe ajo po vinte drejt meje. I largoi mbulesat dhe hyri dhe u mbulua përsëri. U befasova dhe gjikosisht u gëzova, kështu që deri në mëngjes e kaluam shumë bukur. Shiques të nderuar, faleminderit, nëse na jepni ndonjë subscribe, na duhen edhe më shumë. Faleminderit gjithasësi.